Komuna e Drenosit ka ndërprer punimet për projektin e kanalizimit në fshatin Globar për shkak të dyshimeve për cilësi të dobët të gypave të vendosur. Kryetari i komunës Ramiz Ladrovci doli sot në teren për të përballur me kompaninë Qaza që ishte kontraktuar për të kryer punimet e kanalizimit në rrjetin Globar Likoshan. Ai tha se me testet e cilësisë së gypave që komuna i ka bërë në laborator, ata kanë dalë se janë të cilësisë më të dobët nga sa është standardi i kontratës. Operatori në fjallë, operatori Qaza, e ka fillu punimet kanalizimin e fshatit Globar dhe Likoshan dhe në segmentin, këtë segment të afërsisht 200 metra, e kemi ndalu punimet për shkak se gypi nuk i plëcon kushtet dhe standardet e nën shumë në kontrat dhe në paramosat që i ka posë në tender. Tash kërkojmë nga operatori që ta tërhek gjithë këtë pjesë të gypit, kanalizimit që e ka zhvillu dhe i tash, dhe ta sjell gypin e cili, për cilin ka konkuru. Në vendin ku është bërë pezullimi i punimeve, Ladrovci u dha ultimatum kompanisë që të sjellin gypa të rinj ose të ndërpritet kontrata me komunën. Në anën tjetër, përfaqësuesit e kompanisë në bisedë me Ladrovcin u arsyetuan se për gypat e përdorur kishin marrë garancion nga kompania prodhuese, të cilët testin e cilësisë e kishin bërë në të njëjtin laborator si komuna. Për këtë, Ladrovci konsideron se kompania që e ka fituar tenderin duhet të merret ligjërisht me kompaninë që i ka shitur gypat. Në laborator e kemi prunë një rezultat i cili e jetë se nuk i plëson kushtet. Unë jam vetëm shërbys me kry punën, më pranu puna, kjo është prodhus. Që kjo prodhus, na kam beshtet me letra. Edhe i kem besu në qatë laborator që keni bon ju, edhe na e kem bon. Ti ka doli mirë, edhe aty lujnë shumë pak. Shumë pak lujnë diferenca. Kalun 2.2. 2.2 dhe shkallun. Kalun 2.2. Ju keni për të tyrë me respektu kontratën që keni nënshkru. Pronari kompanisë Qaza, Gjevat Gorani, tha se do të kërkojnë nga kompania prodhuese kompenzim për ndërim të gypit. Për shkak të testet cilat nuk kanë dalë 2.2%, nuk e kam rritë standartin, thot se duhet me hjek krejt i gypat, me shti gypat tjerë. Nëse nuk na hjek shpenzimet në cilat pilip krytari me ndru gypin, duhet me na kompenzue kompania prodhuese. Nëse nuk na kompenzon, të kompenzime, na duhet me nërugypin edhe filloj me punimit.